Presidentja e Kosovës Atifete Jajaga ka vizituar sot komunën e Vitis, ku është pritur nga kryetari komunës Sokol Haliti. Zhvillimi ekonomik dhe investimet e huaja ishin teme diskutimit mes kryetarit Haliti dhe presidentës Jajaga. Me kryetarin Haliti biseduan për agendën ekonomike, agendë të cilën po e diskutojnë me udhëhecit komunal në takime që po zhvilloi këto ditë, koordinuar afër me Odën ekonomike të Kosovës, Odën ekonomike gjermane dhe Odën ekonomike amerikane. Biseduam edhe për sfidat me të cilat ballafaqohet udhëhecja komunale si dhe mundësitë e hapjes së vendeve të reja të punës, ka thënë Jajaga. Kemi jashtëzakonisht të mirë, jashtëzakonisht produktiv që biseduam kryesisht agendën ekonomike, agendën për të cilën kanë filluar këto dy ditë të fundit në të shumë komuna të Kosovës të koordinuar shumë afër me tri odat ekonomike që jemi së bashku këtu dhe biseduam për sfidat me të cilën merren nivelet lokale, për një komunikim më të mirë që është i nevojshëm në nivelin qendror, po kryesisht biseduam për mënyrën e hapjes së perspektivës ekonomike për vendin tonë, për qytetarët tonë dhe për gjenerimin e vendeve të reja punës për rinjtë tonë. Zonja Presidente, si e vlerësoni situatën në Kosovë për gjithësi dhe a ka zgjedhje të reja? Ju e dini që neve vetëm sa kemi përfunduar dy cikle të zgjedhjeve që kanë qenë zgjedhje të vlerësuar jashtëzakonisht të mira edhe nga bashkësia ndërkombëtare si atyre lokale po ashtu të zgjedhjeve qendrore dhe unë besoj që si shtet, si qytetar kemi luksin që të hyjmë nga një cikël në cikël tjetër të zgjedhjeve, zgjedhjet e ardhshme të paraprakë në vitin 2018. Do të kemi kryetar edhe një herë. Ndërsa kryetari Haliti tha se presidentja ka dhënë një mesazh të shkëlqyeshëm për investime dhe zhvillim ekonomik. Për ne sot kishim nderin si komunë, vërtet rron si kryetor, shpresim presidentin në forën e vendit, presidentin e shtetit zonën e Jota, natyrisht bashkë me bashkëpunëtorët me stofin, me udhën ekonomike të Kosovës, udhën ekonomike amerikane dhe udhën ekonomike gjermane. Vërtet, është një mesazh i shkëlqyeshëm për një rasuri që vëna do të më shumëti, teme bisedës e zhvillimi ekonomik, teme paka përsyshme, këtë teme imi të diskutu në nivellet më lartë të shtetërore, natërresht edhe komunale. Presidentja, kryeministri dhe komunat, natërresht jemi bashkë, këtu bashkë me ujtët ekonomike, që të bëjmë hapa progresin zhvillimin ekonomik, natërresht këtë për interes shtetërore. A do kërëtuar pati me takimi presidit në atërgoni e mjështërë se qëfar bisitua, se të shumë shkort në avat një përënë të se përte e të zhvillim ekonomik të vitrën të në që është donë shumë e harë. Ku është të kipria me zhvillim ekonomik? Po vitinja për fatë mirë është ndër komunat që prinë këtë kuptim, i si duke të dhe presidenti e kishtë e informohet në këtë aspekt, për asyje se ne kemi posë performancën më të mirë dhe vitet e funde, dhe vjetin e që jemi shpërblujën nga instancët e saktu me Ustaidi, Ubo Konsultingi, jemi vlerësuar nga instancët e tjera për krim të ambjandit biznisit. Edhe pse komunën e vogël kemi dhënë shambull në aspektin horizontal, bashkë me kuvande komunale dhe si qeveri komunale, se ne jemi të nëntumë vërtet krijuar ambjandit biznisit, natërresht këtë këtë për gjenerën punësimit e tyreve, një që vërtet vitinjat përngjonë, natërresht në një komunë e cila i mësën qytetorëve të vetë, zhvillojnë kreativitetin e vetë, edhe në biznes, edhe në aspektet e tjera. Për këtë në kanë ndihmua energota ju e shkëlqyshme që kemi të mrekullueshme me remitancat e veta dhe me investimet, por ne kemi dorë të bëjmë një hap që vërtet krijojmë kushte edhe për investimet mirëfillta. Mënyrë që mrekota ju për familjet e veta dhe për vetveten në gjeneral edhe mundësim. Natyrisht që jo të mbojë vetëm me remitanca, por edhe aspektet biznesore të tjera, ti zhvillojmë krejt kjo duke kriju edhe regulativa, natyresht lirimin nga toksa, ambient biznisi, duke kriju natyresht edhe ambientet e tjerë, inkubator biznisi, me këto ju e dini keni posë informacione sigurisht mediat lokale dhe regionale, që ne kemi bërë dhe zgjurëm për investime, që jemi komuna por që vërtet kemi bërë një abë në këtë drejtim, po përbëjmë edhe hopa tjerë, ju e dini që me propozimin e qeverisë, kuvendi ka miratu parcelat për zonën ekonomike për LTI, për arsye se ne do të tentojmë ta bëjmë edhe LTI në pjesën e magjistrales tjetër që lidh Gërlicën me Vitinjën te Sudovina. Natyrisht LTI e pushim pjesën te Budrika që lidh magjistralën Ferizaj Gilan ku përfshin disa komunat e tjera të vogla që dëmon i ka përcen kufit administrativ Vitinjës, por natyrisht parcelat e Vitinjës dhe Vitinja është iniciatore. Ju e keni po që jo në fundit Vitinja u zgjedh komuna e por
e cila i kanë ngarku dikaster të qëndrur, ministri dhe dikaster profesional me kërkesa dhe me projekt. Dhe kjo ka qenë për neve vërtet ka qenë një gjë shumë e rëndësishme, për arsye se si komunë do të thotë kemi tregu vërtet shkallësi, punë dinamike dhe profesionalizëm, për arsye se kemi hartu shumë projekte dhe domthonë për komunën e Vitisë me qenë komuna që ka dorëzu më shumë ti projekte edhe kërkesa në politikastër për ministrinë nivelet qendror dhe të donatorët nuk është pak. Kjo tregon që vërtet ne në këtë kuptim jemi shumë konsekuent, për arsye se ndryshja zgjidha si zhvillimi. Për këtë kuptim nuk mjafton vetëm me kash. Ne njoftum presidentin që në infrastrukturën rrugore kemi bërë shumë. Për shkak se konfiguracioni gjeografik Vitinë e lidh me magjistrolin me komunat e tjera. Me Ferizaj, me Gjilan, me Kullokët, natyrisht me Gërlis, në pjesën për Shkup, kështu që rruga ka qenë tipër e rëndësishme. Por kemi posa problematikat mbranshme, e ato problematikat mbranshme nuk janë vetëm me një aktivitet ekonomik, janë aktivitete tjera, dhe aktiviteti ekonomik bujësuar është unë zhdek rësuar e ekonomijës. Prandaj, kemi posa problematika me Morovë. Ju e posa vërshimet e fundit që Vitinja ishte e privume nga vërshimet, për shkak se kemi posa shumë punë gjatë verës, dhe kjo është për admirim vërtet, prandaj në këtë kuptim do të vazhdojmë që ato që kam thonë ta kthejmë Morovën për parësi. Nëse kthejmë Morovën për parësi, atëherë do ta kthejmë me hidër ekonomi, do ta kthejmë me bujësi, në mënyrë që vërtet tradita bujësore bonitetit të tokës dhe kjo hidër ekonomi e bashkë që na ka folë Zoti, natyrisht që zhvillohet në mënyrë më të mirë, për shkak se është potenciali pashfrytëzuar. Dhe potencialet e pashfrytëzuar, nëse shfrytëzohen, atëherë kjo është gjenerim ekonomik, është konsum. Natyrisht jemi fokusuar edhe në iniciativat për krijimin e biznisëve të reja, biznisëve fillestore, shumë të natyrë i lemru në këtë drejtën, konform strategjive që i kemi dhere në 2018, i lemru një që tash për shumë Fondacioni Luxemburg, Kosovë, për në ndimën në këtë drejtën dhe kemi marveshje bashkëpunimi që të kryim biznisë fillestore dhe unë mendoj se këtë vetë dhe vitën në arshëm ne dhe të kryim mbi 40 biznisë fillestore që gjenerojnë punësim që do të thotë me njerë 100 punëtorë do të punësojnë. Qështë tash mund garantojnë këtë kuptim, për arsye se marrëveshjet janë të nënshkruar dhe jemi në implementim e tij. Prandaj në këtë drejtim do të punojmë që të krijojmë edhe inkubatorin e biznesit. Lokacionin vetëm e kemi gjetë dhe kemi projektuar që jetë natyrisht pjesë plotësuese e zonës ekonomike, e ku ndihmon bashkë, do të thotë zyra për investime, inkubatori i biznesit, zona ekonomike, për të shtuar kësaj që kemi një bashkëpunim për 200 mijë dhe që kemi lidhur me Fondacionin Luxemburg Kosovë, do të thotë si komunë e Vitinjës për bazenin bujqësor, që rrugë Shota Skifteraj, Budrika dhe Radivajs, ku do të ketë edhe trek lëviz bujqësor. Kjo vërtet vetë sa plotëson një natjetën dhe tregon vërtet një ngjollje, një invencion dhe një kthim së vdos punës komunën e Vitinjës, natyrisht të gjitha kategoritë, për arsye se këto janë edhe biznesët, artizanatët, po dhe bujqët, fermerët që janë tradicional, që vërtet do të kthehen në punën djersën e tyre dhe tukat e bonitative në profitabilitet, se rëndësia është më jek për pjesës ekstensive në intenzive dhe me post profitabilitet. Dhe kjo natyrisht do të ashtën shumë potencialin që të kryojnë firma më intenzive, po edhe zhvillim ekonomik, vogël zhvillim rural, që quhet ekonomi familjare. Për arsye se ngosat e vogla mund të shfrytëzojmë edhe ata që vërtet zhvillohen në ekonomi familjare, vlen të theksohet edhe organizimi grupuar që ka filluar. 7 shoqata grove në organizuar në 2015 në Vitinë. Kjo është të rrisia. Ju e keni po takimin me shoqërat e grove në fund viti dhe ka filluar një pjesë e tyre veç të funksionoj. Industria tekurinave, industria paketimit, natyrisht të shumë kulturave laboratore, edhe të lokrës, edhe specave, të mbushura të tjera, por këto pe sigurojnë natyrisht eksportet dhe kontratat eksportuese jashtë. Prandaj prodhëtarinë primore ne kështu mund ta shtojmë. Nëse shtohet prodhëtaria primore siç është shtu, prodhëtaria e çumshit për shembull, edhe fundi lëve të çumshit është dyfishu, për shkak se me çantat grumbulluese të çumshit që kemi kriju, natyrisht dhe me kontratë me propozuesin tash fermerët natyrisht e shohin interesin e tyre dhe prodhuesi me propozuesin funksionojnë vetë. Natyrisht nuk i kemi lënë normal shans për promovimin e prodhimeve. Natyrisht, për shkak se kemi posa një panajë frangaruar dhe vjeshtuar. Një tjetër të organizuar me Erdogan, do të thotë dhe një tjetër që kemi organizuar me Gjilevët dhe komuna natyrisht si iniciatura e qendetëria publikësi, kulturi dhe zhvillim rural. Edhe kryetar për vendimi sa me brenda komunale, apo ndonjë mund që vidhja për realizimin e këtyre projekteve që përmendet ose me mjete tjera?
janë 5 rrofshet organizimit vendimes së fuqit në këtë kuptim. Është komuna vetë në Ankor, është qeveria qendrore, niveli qendror do të thotë që është D, është Mërgota. Natyrisht janë investitorë, donatorë dhe natyrisht janë vetë iniciatorë apo shoqata dhe organizimet që bëjnë individuale dhe grupore. Këtë projekti mendoni që këtë veti pilani, projekti më rëndësishëm në sektorin? Këtë vetë do tjetë edhe mëjë sukseshëm se vitin 2015. Vitin 2015, jo vetëm monë, ne kemi cilësu të gjithë se vitin më sukseshëm 15 vitit dhe fundit, por vitin 2016 do tjetë edhe mëjë sukseshëm, përshka këse shumë investime kapitole, që shtash për alemrej se vitin një investime kapitole do të kalej 4 milionë. Pra ndaj, kur kjetë përësirë se ne kemi 1.5 milion faktikisht të projektume, por nga donatorët dhe nga projektet e tjera, të nënshkruara që pritin më implementu, do të kalojmë 4 milionë shenë. Prandaj, kjo do të ketë efekt shmëri jashtëzakonisht modhe, këtu hinë edhe makro projekte dhe sfidat për vetë një shkolla Fazhronit, palestra, revitalizimi i shtëpisë kulturës, do të jenë shumë rrugë që do të asfaltohen, por mbi gjithë është e rëndësishme se Vitinja do të merr frymë shumë lirë pas rregullimit të rrugëve edhe bashkëpunimit që do ta kemi me Gilonin në rrugën Nasolës, që do të jetë skifteraj Rënnek Budrik me Nasolën, do të jetë rruga ekoturistike tepër e rëndësishme me Kaçanikun që është një bashkëpunim që do të jetë për Kërbleç me Kaçanet, do të thotë pjesa Binç Kërbleç, dhe do të jetë tepër e rëndësishme rruga me Ferizojin që do ta lidhmi me Trsenik Komoglov. Prandaj Vitinja do të formon shumë alëshëm dhe natyrisht do të vazhdojmë revitalizimin e magistraleve, në mënyrë që vërtet qytetarët e Vitinjës lidhen me Butën, lidhen me edhe me oksat rrugore për shkop Prishtinë më lart, me Gjilanë e Gjetjë, në mënyrë që vërtet tregtojmë, punojmë, zhvillohemi dhe edhe Mërgota kur vihet ta ketë shumë më lart operimin e vet, për shkak se kemi qenë vërtet zor e verbër më herët në vit.